Będziesz na ten? Nie, jako. To. Lutro? Z lutra? A, brawo. Cześć, Lipton. Nie, cześć. A, Darek, ten jest. Z kim się gaje? Dwa. To gdzie? Czwarta. Ambasador. Si, ambasador. Imenu glor, ambasador. Glor, glor. Déjà folle maman, folle maman. Pas par là. Alors, on va te faire des. Mostilej shumë, mostilej. Mostilej shumë. Ne i thoshim në burë, këta në vlorë dhe na degdisën këtu në vlorë. Ju e që bënë? Mostilej shumë. Po dorimë qa ditë o një atre ditë, po gjika që bënë, e ke aty jo? E po mirë. E mirë më vëndot të marim, ta pysim qika të si janë. Bëri fotografi, bëri fotografi, bëri fotografi, bëri fotografi, bëri fotografi, bëri fotografi.